Krerët vendur si duket po pajtonë me fatin, pojë pranojnë se janë të pafuqishëm për të shfuqizuar gjukatën speciale. Kanë filluar tëftuar nga hovi që kishin për të shfuqizuar dhomate specializuara. Reagimi i kryetarit të kuvëndit ka drive për këtë nismë e dregon mësë mirin se ata për që së të ndalin këtë gjukat. Pohimin e këti fakti e ka përshënditur a që mësë shumë t'jo aktivizua për të mos lejuar shfuqizimin e kësaj gjukate. Ambasadori i Shëbas në Kosovë, Greg Delawi, ka përshëndetur publikisht deklaratat e krye parlamentarit. I mirpresim presim deklaratat publike të krye kuvendarit veseli dhe figurave të tjera politike në drejtim të respektimit të obligimeve që ka ndërmarë Kosova për gjykatën speciale. Edhe kreu i kryeministrit Ministri të Ramusha Radina i përshprin qëndrimet të zbutura për këtë qështje. Deputeti Aleancës për Ardë e Kosovës, Muarem Nita, e ka thënë se tashmë pëshijet që shvond për qëfar do korrigjimi lidhur me themelimin e dhomave të specializuara. Pak dit më par ka pasur një nismë të disa deputetve për korrigjimin e këtyre defekteve dhe prandaj ne AK e kemi mbështetur, por duket që tashmë është vonë për qfar do korrigjimi. Si pas ti përgjithsia për themelimin e gjukatës taku akunatyre që kanë votuar në vitin 2015.